Terori në Kumanov po kuptohet se nuk ishte një ngjarje rastit. E vërteta që ndodhi atje dal nga dalë mirë do të dokumentohet dhe e vërteta sigurisht se do të jetë tronditëse. Dëshmitari gjallë ka thënë se kishte parë të gjallë e të arrestuar dy të vrarët në qeli. Ndërsa, si pas një informacioni tjetër të botuar ditë më parë në bota sot, rezulton si janë tre të vrarë pas arrestimit. Pra, vetëm 7 mund të jenë vrarë gjatë luftimeve, por me që u vranë 8 policë, dy nga të cilët ishin shqiptarë, atëherë ky mund të ishte një motiv që për akmarrje nga shteti, numri viktimave të grupit të kalonte gjithsesi numrin e viktimave të uniformës shtetërore. Ai që luftës ja dhe flakën Nikola Gruevski, kur e shkujtuar i ka ndjek shqiptarët. Ky shtet vazhdon të vuaj kompleksin e inferioritetit dhe të identitetit kombëtar. E keqjes e keqjes që ndron këtu. Këti ekzekutivi mungon tapia. Dhe kështu vazhdon të dominoj bindja e thellë tek Maqedonasit, ne jemi shteti, bëjmë çdo duam me shqiptarët. Me këtë qëndrim Krekosës, i pari qeveris Maqedonase Nikola Gruevski, por Krekoset edhe një qytetar Maqedon, më i thjeshti i lagjes time. Dhe kur shqiptarët nuk rinë urtë, ja kthejnë fjalën regjimit, i pret kërbaçi, i tmeron ligji. Kjo bandë shtetërore mund të bëjë çdo doj me shqiptarët, i ka dizgjinat në dorë, mund të shtyp shqiptarët, t'i vrasë, ti burgos ti ndjek jashtë dheut, por këti turpi duhet të ndalë. Më mirë sot se nesër bëhet vonë. Harojnë banditët se ikën kohrat kur shqiptari për një fjalë goje dergjej në qelit slave. Ky shtet vazhdon politikën e moqme të Maqedonisë Socialiste, të Maqedonisë në kohën kur shqiptarët me pushtet ishin shitur. Por tani shtypjen e shqiptarve, kjo band e bën në mënyrë sofistike. Dhe kjo të le për shtypje si kur Maqedonia shqiptare i gjason Irakut, Siris apo Afganistanit. Slavët për herë kanë lozur me kartën e terorizmit, por edhe të nacionalizmit. Pande dhe alarmon botën se po e lufton terorizmin. Regjimet totalitare ushqehen me proceset inskenuara. Rastit të Sopotit janë nxjerrë partallet i veti Zoran Zaev. Përgjimet nxorën shumë partalle, edhe të shqiptarve të shitur për tendere të majme familjare. Për gjykatësit Maqedonas nuk vlen rregulla të drejtës romake kur gjykatësi drejtohet prokurorit. Mi e provat ta ndaj drejtësin. Mbase, këta udhëheqës dinak ende vazhdojnë të kujtojnë se evropianët dhe amerikanët e gëlltisin këtë formulë stereotipe me të cilën dikur janë marrë regjime totalitare. I vogli ja ka veshin të madhit, kështu ngjetë me popullin shumicë në Maqedoni, shqiptarët, të cilët ndiqen, maltretohen e terrorizohen. Maqedonasit imponojnë parimin latin që i bie e kujt është gjuha, ati i takon territori. Dhe për dëshmuar këtë parim, banda e ka mbushur shkupin me përmendore. Piksynimi tyre është të tregojnë se Maqedonia na qenë ka tokë slave. Regjimi i Gruevskit i ka listat, adresat e luftëtarve të ushtrisë qlirimtare kombëtare. Kur i duhet i viziton në ta, i bastis shtëpit e tyre, dhe politika shqiptare është ngulfatur nuk bën zë. Politikanët shqiptarë në Maqedoninë shqiptare bëjnë politikë mes vete. Miq të nderuar, këtu është Maqedonia shqiptare. Dhe do të ecim nëpër komunat shqiptare. Do të kujtojmë e rikujtojmë punën e tyre. Komunat shqiptare dhe qeverisjet lokale sigurisht që kanë probleme të mëdha. Ky fakt pranohet gjithandej Maqedonisë shqiptare. Folet edhe për mundësitë dhe pamundësitë. Dhe shqiptarët dhe politika shqiptare për herë më tonë drejt asaj,
edhe nëse smëton, duhet të mëtoj, të jetë sa më konkrete, të jetë sa më realiste përballë qytetarëve, përballë elektoratit shqiptar. Për shumë tema, për shumë çështje që i tangojnë shqiptarët këtu në Maqedoninë shqiptare, ne sonte kemi ftuar të parin e komunës së Bogovinës, shumë nderuarin zotin Hasbi Idrisi. Zoti Idrisi, mirë se ka. Mirë se u gjeta. Kënaqësi e jona si për herë dhe me shumë mandate në qeverisje lokale dhe me suksese sigurisht, këtë po e them, mund të ashtrim muhabetin pak më gjërë në pushtetet lokale, në mundësit e qeverisjes, në mundësit e konkretizimit punëve dhe për shumë çështje të tjera, ne do të ashtrojmë sonte muhabetin me ju, pikërisht në emisionin Maqedonia Shqiptare. Dhe pa u fut në atë se çfarë jeni duke bëj ju, do të më interesoj ajo që sa shqiptarët ose ato që janë në kryet pushteteve lokale mëtojnë që t'jenë realist ose në korespondencë reale me qytetarë. Tash, jo pak herë, ose jo disa herë, mendoj madje përse disa herë kemi folë se funksionimi i pushtetit lokal është pak më i prekshëm, që thonë, ose pak më delikat për asije sa aty je pranë qytetarëve vazhdimisht. Kështu që kur të flasish se si funksionon në pushteti lokal, komunat në nivelin e Republikës, unë mund të them me plot të drejtë se duhet së pari të themi atë që bëjmë ne, atë që ofrojmë, gjithnjë konform regulativave, dhe pastaj të kërkosh ndihmë, qoftë ajo ndihmë që vjen nga qeveria, apo edhe nga qytetarët, ose sektori biznesit. Me një fjalë, do ishte më mirë, do ishte edhe ma objektiv sekretar komuna nëse i thua këto të gjitha dhe pastaj i harmonizon, më thënë i ven në levizis gjithë faktoret që komuna të ofroj shërbime më qëtësore në favor të qytetarëve dhe të tjerëve që kanë rasti të prekin ato shërbimet komunare. Nuk kemi thënë asë njëherë, nuk do të themi edhe sonde se nuk ka problem. Por ama nuk themi se nuk bëhen punët. Gjithnjë kemi folë në... Ma mirë kemi folë, se sa ma keqë, ose kemi folë mirë e jo keqë, për asje se bëhen shërbime, ofrohen shërbime, bëhen shumë punë në nivel të komunave, edhe në komunën e Bogovinës e të tjerat. Pa. Si pas jush, me që një kodë gjatë jenin në qeverisje, sa qytetarët i kuptojnë kompetencat, i kuptojnë përgjithsit, sa korespondojnë me pushtetin, shqiptarët veçanërisht? Ka përparime në këtë drejtim, për asije se pushtetit lokal nga 96 ashtrinjet edhe në për vendbanimet rurale. Do më thënë, kemi edhe komuna rurale përveç atyre urbane. Kështu që qytetarët dal nga dal po e vrejnë, po e shohën se si funksionon në komuna, ka kërkesa dhe obligime në komunë. Jo të gjithë, nuk e din të gjithë, por ama komuna e ka për obligim, e ka për borç, që u thot qytetarëve se duhet të mësoheni të punoni me komunën, duhet të mësoheni të punoni me institucionet. Po dikush mund të thotë se a nuk din. Jo se nuk din, po ka ligje, ka risi, ka novitete, ka rishikimet ligjeve, të regulative dhe ato duhet të ndiqen. Kështu që borë që ka komuna tua bëjmë me dije, qoftë për revistave, mediumeve, postës elektronike, apo Facebook që e quen. Kështu që është mirë dhe ka obligim të njoftoj. Ka përparimi, ka përmisime, shumë qytetarë tani, edhe kur takohemi drejt për drejt, anë rrugë qoftë, ati kur vjenë në brenda në komunë, thonë, na i paske shpërnda flet obligimet apo vendimet e tatimeve, po ka ardhë koha, po e kemi shpërnda. Tash duhet i paguaj, po duhet paguaj. Në më thonë, dal nga dal, mësoj, këte e vërtetoj, nuk thëmë se më duket. Jo, këte e shohëm edhe e konstatojmë, e themi, për asije se më të vërtet, tash
Asi qytetar nuk guxon të ndërtoj pa leje, për arsye se e din që pa leje në ndërtimit nesër kur të ketë nevojë të kyçit në rrjetin elektrik apo edhe në ato të ushqyesit, do i kërkohet, do i lipet leja e ndërtimit. Kështu që janë lidh punët, janë lidh obligimet dhe edhe mua vjen mirë që po ka përparimin në këtë drejtim të sferë. Derisa jemi te qeverisja, sigurisht që në çdo shtet, në çdo vend ka edhe zëra kundër projekteve, kundër punës, ka opozit, ka opozit. Themi që ka opozit këtu në nivel të Maqedonisë shqiptare. Themi se ka. Sipas me mendoj që s'ka. Sa janë zëra pengues në projekte reale për të jetë shumë procese, shembull, për të qenë përkrahës real të shumë projekteve që janë të interesit jetik të qytetarëve shqiptar. Në raste të veçanta kur punohet, në shumicën e rasteve në nivelin e komunës Bogovinës nuk kemi pas kështu probleme pengesë. Në shumicën e rasteve. Por ama nuk përjashtohet. Kundërshtimet nuk përjashtohen kundërthanjet ose parashtrohet pyetje pse u bë kjo, pse kjo zbohet. Unë nuk them se s'ka opozit, por ama tash komunat ne thamë se komuna shumë më afër qytetarëve dhe atim, tani më opozit shumë pak vërehet, ose nuk jepen sinjali se ka. Edhe pse rreshtohen këshilltarët një në palmet më tjetër më gjatë, por ama kur është pyetje interesi i qytetarëve, ato janë bashkë. Janë unanim në sjelljen e vendimeve, kuptohet paraprakisht i bisedojnë. Kurse në teren kur zbatohen projektet, ka në i bashkësi lokale që nuk i konvenon ose i bën dam rrugës, apo ku ta di unë, në një vend që është caktu të realizohet një projekt, e ngrenë zonin edhe kanë të drejtë të ngrenë zonin. Pastaj komuna e ka obligim edhe ata t'i bindje. Kjo punë bëhet me projekt, me leje, me konsultime, bëhet se ka interes një vend tjetër, komuna, shoqëria majore, kështu me ra. Kështu që nëse nuk mund t'a bindish në baza ligjore atëherë, kuptohet, do të rrishish nga i projekt. Por jo rastisht kemi edhe shqirtime publike të projekteve apo të planeve urbanistike ose të programës, madje edhe kur jepet llogaria komunale edhe ajo publike, kështu që aty shifen sendet dhe thuhen ato anomali apo ndonjë qytetar që ka të drejtë e thot dhe komuna ka obligim atëherë të veprojë në bazë të një ankese që është objektive, që është reale. Kështu që është shumë mirë që shpalohen sendet, është shumë mirë që komunat e bëjnë punën me transparencë dhe aty i shofën të gjitha. Edhe komuna është më rahat pastaj, sepse e realizon një projekt për të cilin më nuk çan kokën, nuk lodhet më të se a bëna mirë a se bëna mirë. Sepse edhe komuna mund gaboj. Në hapa duke ecur përpara, në hapa mund pengohesh dhe pastaj duhet të ti marrësh ti kesh parasysh vërejtjet e të gjithëve, qoftë sektori privat, qoftë qytetarëve apo edhe individëve në përgjithësi. Këtë çështje e shtrova për një arsye. Një këshilltar jo nga komuna e Bogovinës, më tha. Na kanë thënë, çdo gjë që ë për të votuar, duhet të votuar kundër, pavarësisht çfarë. Ja, unë, ndoshta ka qenë kështu o këshilltar pa përvojë, ose ka pas në një emocion. Ose ndoshta ka qenë diku. Ndoshta nuk ka qenë informuar mirë, nuk do të thë si këshilltar dhe i informuar më së miri. Do të lexohen ligjet, do të lexohen ato rregulla statuti apo rregullativa që janë komunë dhe ti do ta dish që janë komunë këshilltar, nuk je këshilltar për shembull i presidentit shtetit. Dhe aty e din me cilat ligje ke punë, me çfarë ligje ballafaqohesh, cilat janë kërkesat dhe obligimet. Kështu që nëse qytetari, këshilltari thotë ashtu atëherë për mua është apo naivitet ajo, nuk mund të them se e ka bën mirë. Jo, unë sqarova, ka momente kur ata duhet të sjellin vendimin. Dhe këtu mund tash kjo punë juristash, kjo punë procedura, këtu mund të shpjegoj shkurtimisht. Këshilli komunal sjell vendimin, kryetari zbaton, por ama kryetari i komunës ndjek edhe kushtetueshmërinë e vendimeve. A janë konform ligjit apo në përputhshmëri me ligjet? Dhe e kthen nëse nuk është vendimi i drejtë. Pastaj ka edhe një herë pas, edhe një herë tjetër, kështu që kjo punë është e njofton ministrin përkatëse, kjo punë ka rregull se si shkon. Këshilltarët duhet të bëjnë punën e organit më të lartë në komunë. Është një organ vendim marrës i cili, ja po them edhe njerë, se është organ më i lartë se sa kryetari i komunës. Kryetari zbaton, kryetari përfaqëson qytetarët, edhe i bën disa punë që i takojnë kryetarit. Ka rasti kryetari merr vendim,
Jo vetëm zbatoj vendimet e këshillit, po edhe ka vendimet e veta. Janë këto procedura që mund të dispjegojmë ko pas ko. Për ta konkretizuar këtë, e tha edhe këtë. Duhet të sillet tha një vendim për vaksinimin e qenëve. Ish qëndrim të votohet kundër, edhe për këtë punë tha vendosa kundër. Ish shumë qesharake. Nuk është ndaluar, është rreptësisht të shkohet në atë mënyrë të eliminohen qenët ndacak. Ka rregulla se si sanohet gjendja, ka rregulla se si miren masa. Nuk e shoh shumë të arsyeshme të shpjegojmë parësisht se mund të na qeshim pak e qytetarët, se janë do rregulla kështu në atë aspektin e medicinës, apo nuk di si shprehem më mirë. Kështu që duhet të izolohet qendri të acak, jo të vriten. Me boksa, ka asë boksa, apo shka i thunë ato, ati të ushqehen, të izolohen, kështu që mos kenë mundësi të shumohen me i fjallë. Kështu nuk ka pas të drejtë fare, sepse është e ndaluar edhe me ligjet, me sigurit ato ligjet janë ndërkombëtare edhe vendese, kështu që ka mundësi se si të eliminojmë këtë problem të përditshëm që kanë komunat, qofshin ato urbane, qofshin rurale. Nuk është e pa mundur, por jo në forma, si të them, të asgjësojsh, të vrasish, të helmojsh, jo, nuk lejohet. Pa, ju jeni në mandat të tretë, dhe të gjitha mandatet, me sa kam informacione unë, kanë kaluar në mënyrë shumë të qetë, dhe thotë nuk ka pas probleme evidente në komunën që drejtoni ju. Dhe vota e qytetarit, vendisimi ose ngritja psikologjike e qytetarit për ballë votës të parit komunës. Po tash punë kampanja është kur vjen koha e zgjedhjeve, ti ke planin dhe programin, ka edhe platformën politike të partisë politike që i përket, të dje bashkë promovohen në kampaj, edhe ai që ka programat mirë, vlerësohet, kuptohet nga qytetarët, por ama, mendoj se tash duhet me thonë se edhe kandidati, kush e tha se do realizohet, cili kandidati tha, i cilis parti, do mirë i parasysh, nuk mund të thuash se, jo, e tha e duhet bëhet pa qëtër, jo, nuk mundet se në kampaj ka 5, 6, më tepër se një kandidat. Edhe kur ka kështu raste, të gjitha programet krahasohen, bëhet një krahasim. Pastaj ju vetë thatë se unë jam gjatë kohë në pushtetin lokal, kështu që më njohën, i njofë, në shumicën e rasteve i përmbaha, mos e mbaj fjallën, si që kemi pas edhe, pas tanë edhe në kampanjë, pastaj herë pas herë bëjmë ma tepër punë se sa edhe kemi folë, se sa edhe kemi thonë. Po ka shku, kemi pas në i fatë ma tepër përsyeshe, që është konjunkturë, kur ka rastet përshtachme për ta bërë një punë, kjo konjunktura. Ta është kryohet konjunktura e mirë dhe e cimë punët për pare. Nuk u zonë të mashtrojsh, nuk u zonë të thuash trojsh, zbëhet kjo punë. Do të me sëqaru pëse, bëhet ose pëse zbëhet. Ose do të me thonë se paku të tashojnë të armen, do është të kryohen kushtë si shtash një konjunkturë tjetër, dhe do bëhet, do realizohet për e ti. Pra nuk do të apërcilin qytetarin i dëshpruar, ose i zëmëruar, ose s'paku i hidëruar me komunën, ose me kryetarin komunës. Pse? Po ashtu edhe kemi situata, ne mund të bëhen, nëse mobilizohemi ma mirë, i shqyqojmë krejt rrethana që e kemi për para, dhe realizohem projekte. Kështu që, ne nuk mund të themi se jam bërë shumë projekte të mdaja që të habitet njëri me to. Po ne bëjmë që atë punë që janë kuadrë të ligjeve gjithësisht në ingreset komunali, që në atakojnë ne. Dhe, mendoj që një femi me qytetarë, kjo është shumë rëndësishme. Shumë interesash. Shumë rëndësishme. Unë gjatë bisedave me ju në vazhdimësi, kam vërejt edhe një element që po më pëlqenë, po e them shumë publikisht. Në të shumë të në rasteve, ju jeni edhe autokritikë. Ka pas rastet e një punë nuk ka rritë të realizohet në ko, ose është pronënguar, e keni thënë në shumë mediume. Po, unë fillim pak sa e preka, po tash do mundohem të spikoj nëse më lejoni. Ingresat komunali janë të tila dhe ne kemi folë, kemi thënë se aqë është e fush veprimi për komunat. E bëmë atë punë që ne në takonë, gjithësisht e bëmë atë punë që ne në takonë. Bje fjalla, kemi një bazë statimore ku nuk mund të rritet, nuk mund të shtohen të hiret operative. Kemi parasysh se nga vitin në vit
trendit gjithësisht të ndërtimtaria shkon gati njëjt, do të thonë taksat komunale që kanë bën me taksën e ndërtimit, do të thonë hyrat komunale që kanë bën me taksën e ndërtimit nuk rriten. Dhe ne themi kështu, ne i kemi bërë këto punë tona e tash i drejtohemi qeverisë, sepse ne me ato bashkëpunojmë. Edhe themi, ne bëm këtë, ju duhet bëni këtë. Dhe cilët punën ato? Kemi kërkuar në shumicën e rasteve të na jepet pronë. E kom thonë edhe herët qira, të na ndahet pronë komunave, që komunat madje të mund të menaxhojnë gjithësisht të rritin bazën tatimore duke dhënë me qira pronën, duke e shitur, duke dhënë me koncesion e kështu me radhë. Dhe si prona kemi përmend kullotat, pijet, fushat, tokat tillore, objektet infrastrukturore që janë brenda në për vendbanime, po qofshin edhe jashtë asaj. Kështu me një fjalë ne të kemi të menaxhojmë më tepër prona që të kemi më tepër të hyra. Pastaj ne do të mundemi të marrim pjesë në investimet të projekteve më kapitali që më të mëdha. Tu mund t'i përmendim, janë projekte për shkolla, janë projekte për ujësillsa, janë projekte për kanalizim fekal dhe atmosferik dhe kështu me radhë. E patjetër ne të kemi një ndarje të pronës, sepse janë të zhveshura nga pronat komunat. Komunat nuk kanë fare prona. Vetëm një objekt që ka arritur ta ndërtojë që se ka pas, ndoshta ato që kanë pasur në pas dhe kaq. Në një makinë, vetur, apo makinë pune që kam bler ko pas kohë, por ma pronën të kete të menaxhoj, jo. Pastaj ne e shpëtojmë edhe situatën, pra si se nuk gjikoj se pushtetit që ndrojë mund të menaxhoj më mirë tokën punuës, se që cishë malin apo kulotën, si shtash, ma mi se sa komuna, se është më afrë dhe ka më interes. Ose kemi folë edhe me një fjallor tjetër, ne kemi anomali pak sa dhe ke paraqitje e punëtorve në për firmat private, sektori privat. Dhe nëse mu një qytetar ma lip t'ja ndërtoj një trotuar, edhe nuk i paraqet punëtorin, ose është pronari firmës, edhe nuk i paraqet punëtorin në që të paguaj s'paku një tatim personal, ose ne të zbutim pa punësin, atëherë, pse mos e themi? Dhe ne edhe këto e kemi thonë, duhet inspektorati i punës, i tregut, dhe i financave të bëjmë punës si duhet, sepse edhe ata kanë nevoj për shkolla, ata flasë për firmat private, kanë nevoj për qëtë e fmish, kanë nevoj për ushjes për një shesh, për gjithë shka ka nevoj. Kështu që mirët bëhet puna në bazë të ligjit, për arsye se pastaj nuk e di rrugën ku e kje. Edhe ti nuk mund t'i ofrosh shërbime, edhe vjen ti problemi. Kështu që është më mirë të koordinohemi mirë. Pra unë tash duhet të them kështu. Atë që kemi bërë vetë kritik, kemi thonë, kaç kemi bërë, këtë punë se ne bëna, apo të ta bëjmë vitin e arshëm ose më andej. Por ama edhe kemi kërkuar nga qeveria që të shtojë delegimin e ingerencave konform gjithësisht me përcjelljet e buxhetit. Pa qëtër siguroj buxhet, se edhe ligji ma gjithë thët ashtu. Nuk mund ne bëjmë stërpikje në ambjentit të mbrohemi nga insektet, kurse qeveria nuk ndahën buxhet për ata. Kjo është e pamundshme, do të bëhen këto. Ose ka edhe rastet të tjera, ne kërkojmë, edhe kancelari kemi kërkuar dhe kërkojmë. Pse e kërkojmë ata? Që të kemi shërbime më afër qytetarëve. Po, këtu kjo është puna, ne flasim me një fjalor edhe kritik, pa edhe vetë kritik, në shumicën e rastet. Kur ka nevoj, nuk ngurojmë themi se smuta të bëjë këtë punë. Kjo është shumë interes. Ka pas shumë raste. Më intereson qëndrimi juaj, opinioni juaj, ose zëri shqiptarit në BNVL, bashkësieve të qeverisës lokale. Cili është zëri shqiptarve realisht në atë institucion? Po jo është shoqate komunave, jo është shoqate jona. Shoqata e komunave bashkësie njësive të qeverisës lokale vepron gati me 96-ën e këndej, nëse zgaboj, ndoshta ka qenë edhe më herët, nuk kam informata të tilla, por tash e këndej, flas për sistemin demokratik, vepron dhe i përfaqëson komunat. Kështu që ne aty paguajmë antarësi, jemi antar të asaj shoqate nëpërmjet kuvendit, nëpërmjet komisioneve të ndryshme që i formon ajo, që pastaj të jenë më aktiv dhe të kërkojnë të realizojnë kërkesat e komunave, dhe aty ne jemi të barabartë. Ska, kemi o kretar, o zavendës të BNVL-sk. Pas të e në për komisione kemi o kretar, o antar komisione. Kështu që jemi të barabart dhe gjithnjë flasim me zërin e arsyes, gjithnjë flasim se këto punë do të bënë, se mungojnë, nuk janë bërë. Po edhe unë jam aty antar e asaj dhe nuk guroj të flas sa her që marim pjesë në kuvende, në për komisione, për shumë qështje, ma dje, disa edhe i përmenda gjatë bisedes me ju, kështu që
mi pranojnë vërejtjet, nuk thonë se nuk bëjnë, mi pranojnë, por a mund të realizohen të gjitha. Për shembull, nëse ne arritëm me etapa të rritin përqindjen e tatimit të vlerës së shtuar, nga 3 në 4 në 4.5%, a shkojnë etapa për 2-3 vjet, po tash insistojmë ne si komisioni flasim, tash insistojmë po ashtu pranë bënë vlerës, kjo përqindje shkojnë në 6%. Tatimi personal që si fola më herët shkojnë nga 3% në 30%, se me 3% një kafe të pish, aq takon për një të punësuari në administratë ose në situatin privat. Aq është 30 dinar, 40 dinar është, për një mujtë pagun të ati personal. Kështë që a shumë pak. To ne i kërkojmë permanent, kurse atarët e komisioneve qëra, janë ke zhvillimi lokal, janë ke resurse njërzore, janë komisionet urbanizmit, shumë komisione ka, se cili komisione bën punën e vetë. Për shembull, ne kemi telashe, që kemi thënë edhe në BNVL, në kuvent, me komisionin për furnizime publike. Ati ka një komision që rri para këti komisioni, ose ku ta diu në biroje, para birojës, i cili na bën shumë telashe në nivel të shtetit, kur është puna për furnizime publike. Dhe kemi informata se këti komision do të rishqirtohet, o do të eliminohet fare, do të eliminohet krejt, ose do të bëhet një zgjidhje tjetër, sepse na pengon në procedura, zgjaten ditët, zgjaten muajt, verashkon, kur do punojmë ne? Ne do bëjmë furnizime publike. Kështu që na ndihmon si BNVL. Pra i ndihmojmë vetë vete, se jemi ne aty vetë, dhe ja vlen të ekzistoj si shoqat. Dhe është edhe e drejtoria që kemi si shoqat, ma shumë aktive, na përfaqëson mirë ne. Kudo që ka nevojë, na përfaqëson mirë, si stash me komisione, me trajnimet të administratorëve, e kështu me radhë, më thonë është shumë aktive si shoqate e komunave. Po, një segment kyç është edhe ky. Komuna që drejtoni ju, kohët fundit del me një pasyrë shumë reale të buxhetit saj, të përmbushur nga vetë komuna, me participim, me pjesëmarrje të qytetarëve, që vështirë është në këto kora që të realizohen këto parametra? Nga viti në vit, ka përbisime të dukshme në drejtim gjithësisht në sferën e realizimit buxhetit. Ju e dini se buxheti i fillimisht planifikohet, bazohet pak sa në vitin para prak, qeveria jep mundësi kaq ose aq përqind të shtohet, e kështu me radhë. Dhe tani komunës i ngel të bëj realizimin e asaj gjatë 12 muajve që qisht vitit buxhetor. Kështu që thashë ka përmisime, pra si e se jemi të mobilizuar dukshëm më mirë se sa përpara. Po tash mund të them lirisht se pak edhe përvoja tjetër e bënë, se çdo ditë ka nevojë të mësohet diçka, përvecohet nga të tjerët diçka, nga përvojat e të tjerëve, kështu me radhë. Dhe tash për momentin jemi në fund, gjithsesi sa po kaloj muaj 5, ne me përqindje të realizimit jemi më mirë se çdo vit tjetër në këtë etapë kohore. Më mirë jemi. Interesant. Dhe mund të parashtrohet pyetje. Po thon ka krizë, thon kshu, e thon ashtu, si mund deri aty të vjen. Unë vetë tash ka trend të ndërtimtarisë. Ne po azhurojmë bazën tatimore për gjitha obligimet e qytetarëve dhe kemi një zërë ta quaj ashtu në tyre buxhetuare, që ose nën zë që parashë participimin e qytetarëve, domethënë paguajnë edhe ata në buxhet dhe pastaj bashkë realizojnë projektin. Kështu që jemi më mirë, jemi dukshëm më mirë dhe jam i shumë i sigurt se deri në fund vjetit do jemi dukshëm më mirë se sa vitet para prake në sferën e realizimit të buxhetit komunal. Përsëri mund parashtroj pyetje si arrini këto. Ne nuk ofrojmë shërbime pa pagesë të obligimeve. Ne nuk themi se kjo punë do bëhet dhe nuk bëhet të dëshpërohen qytetarët, madje të tërhiqet nga ajo që duhet paguaj. Tërhiqet. Bëhet kurse se din se ka pa ankohet skam e le për vitin e ardhshëm ka pengesa atëherë. Por ama kur është i kënaqur qytetari nuk thotë se paguajnë. E paguajnë madje edhe me dëshirë, me vullnet, sepse e din që ka edhe obligim. Ajo ne u kemi bë me dije. Kështu që ofrojmë shërbime cilësore, miratojmë një plan urbanistik që se ka pas për shembull në fshat sot, edhe ka nesër, ose një projekt për një nevojë qytetare, pastaj në një plan urbanistik për një zonë industriale që ka nevojë biznesi, se mos e paguaj taksën atëherë. Dhe prandaj, po ne jemi vigjilent, nuk e lëm rastit. Kjo është më rëndësish shumë. Nuk e lëm rastit. Bën vaki që 5-6 herë një administrator i thëmë, qka u bëma që ta gje.
Bon vaki. Edhe madje edhe jemi pak ma mos them edhe marimasa, nuk dusha të them këtë, por pse s'u bë? Edhe administratorët kanë shumë kujdes këtë aspekt. Pse? Po si mundet për shembull e ke zënë vendin administratorit, ndoshta edhe shef, edhe tash cilësh pa përgjegjësi. Nuk tolerohet në komunën tonë. Kjo nuk tolerohet. Kemi pas raste, bjen shumë keq që të them, kemi dhënë përjashtim nga puna vetëm se ka bën një shërbim të mirë. Ose e kom vrejtë sa o talë me qytetari. Përjashtim nga puna, ma gjithë shefa kanë qenë. Pa? Edhe shi qirë që i largove se nuk ka më asni ankes në komunë në sferën ata ku punonin. Asni ankes iqë. Kishim kanë në ëndra, nuk kishim di se qëfar shefa shë kemi. Edhe kështu ka pas raste. Prandaj edhe ka suksese. Sa ata qytetarë e dinë se çka kanë hjek përpara me ata, edhe sot si është situata. Bërëm komunë, hajde të shifni, asnjë vrejtje nuk ka në atë sferë aty ku kanë punuar ata që përmenda. Pse nuk bën kështu? Bën valla. Nuk mundet qytetari kthehet i dëshpëruam vetëm se nuk don administratori, madje edhe kryetari i komunës. Nuk mundet, e ke zënë vendin, do bësh punën. Unë këtu e shoh atë përparimin në drejtim të asaj që them ka më tepër realizim të buxhetit, po ka edhe projekte realizohen. Bile realizohen projekte të mira. Në kohën e fundit kemi filluar pak e të mirë mbajmë ambientin të... Kemi ma pak pluhur. Do të ndërlidhem këtu pikrisht. Ta marim si tablën në vete. Ka disa punë që kanë pas ngecje dhe tani janë vënë në levizje. Kemi të zëmë rrugën Pirok Rakovec. Mandej edhe disa punë të tjera, deri te përfundimin fund i shkollës në Siniqan, kërkesa që është bërë për aplikimi qytetarëve të bëhet për sigurimin e dokumentacionit në kuadrë të komunës, edhe shumë punë të tjera. Këtu nuk përsëritemi nëse i themi edhe njëherë, se është shumë e interes. Okay. Po është përësi të thuhet, po ja që ndodhin ankesa, kërkesa, inate, ndodhin, ka këshu raste. Ku të diun ka ndonjë paragjikim me firmën që ka fituar punën, ai ka marrë mbas ligjit. Unë mund të them se ka ndonjë paragjikim, por ajo mendimi jem. Kjo gjë, ti lëm ne paragjikimet. Me ligj o desh ta bëj vjet punën, nuk e bëri u paditën. Pastaj gjyqi na harmonizoi. Na tha kështu. Hajde bënja kështu themi ne këtu në gjyq, sepse kjo mund zgjatje me vite. Mund na ngelte rruga edhe 50 qera. Mund na ngel. Kjo gjë, jemi marrë vesh, jemi harmonizuar dhe tash fundi qershorit duhet të ta mbaroj rrugën Pirok Rakovec. Ato mjete si kom thënë herë qëra se kemi pas siguruar nga Agjensioni për zhvillimin e bujqësisë, mbështetjen e bujqësisë kështu me radhë. Dhe sa jemi këtu me shkollën Sinxhan nuk kemi pas shumë herë kompromet. A krye është kemi problem atë. Nuk kemi pas fare problem. Ashtu që kemi humbur një 5-6 muaj. Po jo, jemi të kënaqur me ta. Por sa jemi këtu desha të them se tash përsëri kemi mbështetje financiare po nga kia agjension, madje janë financa të mira që do mbështetin projektet e infrastrukturës dhe ne jemi bërë gati të aplikojmë, kemi edhe pak kohë, më duket se deri me 15 në këtë muaj që jemi, dhe do kemi të drejtë një komune më tepër të konkurrojë, po në të njëjtin agjension, me të njëjtën sasi të parave, jo me ato para. Tjetër program, gjithsesi tjera para janë, tjera shumë para janë. Nëse janë 100.000 para edhe tjetra 100.000, do ta bazi shemë. Dhe të kemi të drejtë nëpërmjet gjithsesi kancelarisë së rajonit Pollokut, që e kemi këtu që e përbëjnë kryetarët e komunave dhe ne do aplikojmë me komunën e Bërveritës për një projekt përbashkët. Domethënë do të kemi dy raste të konkurrojmë dhe të dia mund të fitohen. Kështu që edhe Banka Botërore ose gjithsesi Unioni Evropian mbështet nëpërmjet Ministrisë së Financave, po ashtu grante janë, UA apo grante, edhe këtu ka jemi në proces. Jemi në proces për do rrugë që kemi dërguar në Bankën Botërore, rrugë lokale apo komunale, thoni si të doni. Domethënë jemi në procedurë sipër për të bërë edhe shumë projekte kapitale apo të mira ti quaj në nivel të komunës, madje edhe pak ndërkomunale, mos them rajonale, kështu që na jepet mundësia të bashkëpunojmë me qeverinë kur thash më herët. Ne të bëjmë punën tonë, ata të bëjnë të veten, shërbimet rriten në drejtim gjithësisht në favor të qytetarëve. Ka shumë punë çështja e udhëheqjes, sigurisht. Dhe jemi në kohë pakës të them kohë turbulencash, të një situatë jo të mirë këtu në Maqedoni. Nuk e di sa reflekton kjo në punën e komunave ose në punën e projekteve të para.
keni menduar për... Për komunën tonë nuk ka pengesa fare. Nëse ju aludoni të incidenti që ndodhi në Kumanove, ma ndej, dakord, ndodhi ajo, ne nuk themi se s'ka ndodhur. Qytetarët u vinë keq, kërkojnë sqarime, pse u bë ajo. Sqarimet mund t'i merrni ka ata që më përgjegjës. Unë nuk them se s'e kam parë dhe si besoj se ajo ka ndodhur. Por në aspektin e funksionimit të komunave nuk ka ndonjë problem, por asgjë se ne i bëjmë punën tonë sipas rregullave, planeve dhe programeve, sipas dinamikës. Unë tregova se realizojmë buxhet të mirë dhe nuk kemi pengesa në atë aspekt. Kështu që mund të ketë pasoja afatgjate ose edhe afatmesme në të ardhmen, por për momentin funksionimi i komunave nuk pengohet nga këto. Nëse ka një krizë politike, mbas i bisedohat, vjen përfaqësuese, më tha ata që ulën bisedon liderët dhe premieri me të tjerët, ajo duket, ata nuk mund ta mohojë kërkush. Mbas i marrin pjesë në këto takime, diçka po ndodh. Kështu që përsëri këtë duhet ta thonë ato që janë më të thirrur që janë pushtet qendror që kanë për obligim ta thonë. Më parë të thash përmendëm çështjen e zyrës për sigurimin e dokumenteve për udhëtim. Ish një komision si duket në komunën e Bugovinës? Po, ajo ka mbetë si kërkesë jona, është miratu si kërkesë. Ta shpresim të hapet një zyrë atje në nivel të komunës sonë. Ma dje ka dhe një lejë matë mirë se ajo, ose matë ri. Ne kemi jo të interesuar nga enti përpunësimit e tove se ata duhet të hapet një zyrë dhe do të ofrëm edhe aty në kushte. Po, në shumë zyra këne, këto i kanë folje dhe ma herët. Kështu që do jetë mirë ajo. Komunikimi i qytetarëve, më afër dhe jetë, sa i takon marrjes së dokumenteve personale, pasaport, patente, letra njoftimi, kështu me radhë. Me një fjalë, këto janë bërë, janë kryer si procedura, nuk të isha të mund t'i referohem asaj, për asaj se është marrë një vendim dhe tash do jetë në çështje ditësh kur do presim shiritin e ditë. Spaku. Interesant. Ka ndonjë risi për momentin, ndonjë ide, ndonjë platformë, ndonjë projekt, që ju pretë në sirtarë që duhet të bëni publike? Por i si pak sa është bëhë publike, ne kemi një mbështetje financiare që në vjenë për projekte të kanalizimit fekal nga Ministrija e Ambientit Jetësor, pastaj edhe një mbështetje tjetër maherët u bua një nëshkrimi kontratës, ishtë fjalla për realizimin ujtë të pishëm palqisht, po nga njëta Ministri, dhe ne do përpilojmë, për qytetarë kjo shumë e rëndësishme, do përpilojmë projekte për kanalizim fekal dhe do mundohemi me një vendbanim që nëse na merr media ta kalojmë, do jetë më i madhi apo më i vogël, së është më rëndësishme, ta realizojmë një projekt që të shohim se si shkojmë edhe në këtë sferë punët. Kurse për novitete kështu, për rrisi tjera, po punojmë planet urbanistike, do t'i përgatitim për gjithë vendbanimet. Një dhja tre e kanë, të tjera nuk i kanë, i kemi 16-17 vendbanime. Ta është të bëjmë për gjithë vendbanime plani urbanistike, sepse e do puna, e kërkon e vënëja, e kërkon rjeti ju i silësit, apo kanalizimit nësër, që të kesh një lehëndërtimi se pa të zbohat. Novitete këto dhe jemë për ne, përpilimi i planeve dhe projekteve, dhe pastaj të realizohen. Kjo dhe i të kryesorja. Kemi garanca edhe nga USAID i Amerikanë se do të vazhdoj të mbështetje në përmjet një firme që i thonë Mili EU Kontakt. Me ata jemi në bashkëpunim me Sipër dhe do zbatojmë një projekt që të shifet bashkëpunimi jonë, kurse ne jemi në proces e Sipër të përpilojmë plane strategjike të komunës, pastaj një sfere, pastaj edhe ma gjërë kemi një plan strategjik që ju e thatë vetë ma herët, për bë një vëllër, kështu që do harmonizohem me planet, me dokumentet strategjike për zhvillimin e komunës, edhe me qeverinë ose plan programën nacionale, pastaj i rajonalet, komunës, edhe kemi do plane aksionale që u thonë të komunave, ati ku punohet, ka komunën ndoshta të sëdi, që jam i sigur që ndoshta e si marrin të iniciativa. E këto dhe jenë ato që ne të kemi një përgatitje, ne të jemi të mobilizuar mirë si komunë, mos kemi pengesa në realizim projektes, në funksionim të komunës, e kështu më rakë. Kështu që, diçka, ekstra nuk kisha. Këtu e ishin ato më abetit që me ndojt duhet të thuhën, që t'i dëgjojnë qytetarë. Sa është vështirë të përcilen tenderet e shumëta evropiane
dhe shumë jetike për, për këtë zona, sepse bëhet një garë e jashtëzakonshme nga ato që din të punojnë, them, për, për qenë pjesëmarrës në ato, në ato organizma. Nuk ka shumë vështirë të birët pjesë në to, që që të aplikohet ose të konkurohet, sepse nëse ki një projekt cilësor, nuk është, që është problem, nuk është problem. Një problem që mund të jetë dhe unë kam intervenuar, ko pas kohë dhe ka pas sukses, ka qenë ulje e kritereve, qoftë nga Unioni Evropian, apo organizatat ndërkombëtare për zhvillim, USAID, ose ambasadat zviceranë që shkri pas një racit e bashkëpunim, të ulen kriteret, që që të pyetit komuna, cilët janë nevojat e komunës, cilët janë halët e lashet e qytetarëve, që që komunës përse të them. Po ne kemi thonë se do të ndërtojmë një rrugë, a ti parashirë mjetë, po ti bëne projektin, kash, do të ndjeki shafati në kohor, deri kur e kanë aplikimin. Nuk është problem e jo. A nëse ne në dëgjojnë vazhdimisht, ose jemi në kontakt të sipër me donatorët, eventual, atëherë nuk është problem. Pse është problem? Por nëse ka kriteri, valla kisha thonë që janë të ashpra, që, që nuk mund t'i përgatitin, ose t'i plotësojnë komunat, atëherë dështonë bashkëpunimi ose aplikimi. Shkon, a fati kohor, nuk mund konkurojsh, shkon koha. Shku që kemi pas raste shqyrë zotit që në kanë ndëgjuar, në kanë thonë, okej, du të ndëgjuar, du se pas ka mundësi të bëhet edhe kështu. Ata për, që janë përfaqësues flasun, si përmendat, bankët botërore, bankave të tjera, Unionet Evropiane, kështu më ratë. Kështu që një telashe shumë e madhe për komunën ka qenë që mund të edhe ta përmendi, se ndërmarit publike kemi pas me, me borxhe, jo likuide, insolvente kanë qenë. Dhe nuk, nëse e kërkon banka botërore, ti jesh likuid, ti jesh i aftë paguash borxhet tua në kohë të caktuar, kur vjen afati i pagesës, ka qenë shumë rëndë. Edhe këtu ato ka thonë, nuk mundemi të japim ne para, kur ju nuk keni efikas, kur ju nuk keni projekte të qëndrushme, që u sjellin përfitime ato projekte, aty jo qëndrushmëria e projektit. U sjellin si ka projekte qëndrushme, paguhen një kubik ujë, një metrë kub ujës, paguhet, ndërmarja mund të mbjetoj me to, mund të funksionoj, aty jo qëndrushmëria. Nuk keni projekte të qëndrushme. Nëse i bllokuar, është e problem. Dhe më thonë, atëherë, edhe këtu dështon mbështetje financiare e donatorëve për komunat. Kështu që, prandaj e thash, ne është mirë të kemi buxhetin ton, mos jemi borxhli, mos mbesim hapët me borxhe, që nëse kur konkurrojmë, pastaj kemi punën, se kërkojnë pasqyrë, kërkojnë informacion. Kështu që ai funksioni i komunës nuk është diçka abstrakte, duhet më ditë këtë punë. A ka ndonjë gjë që s'bëhet kurse ka zëra që kërkohet nga qytetarët? Ka gjëra që kërkohen ta zëmë dhe ajo nuk është ashtu. Ka raste që paraqiten ashtu qytetarë. Ka raste, e dini pse ka ashtu raste. Ata që punojnë perëndim, se ato shohin komunën për gjitha obligimet e kanë parasysh. Për gjitha bukfalisht. Po ne nuk ndërtojmë hekurudh. As urë mbi hekurudhën. Ne nuk ndërtojmë autostrat. Ne nuk ndërtojmë madje rrugë rajonale që janë. Spitali ushtarakës ndërtojmë. Po as edhe spitale të tjera nuk ndërtojmë. Ose ne nuk ndërtojmë edhe shkollë, objekte shkollore. Se kemi me liqë. Po nuk në ndalon kush të bashkëpunojmë. Të bëjmë projekt kofinancojmë, se në ndalon kush. Kështu që, qytetari du t'ja se spjegosh se që t'ashtë fillim. Nuk bëhet, ne nuk mund të bëjmë hekurudh. Se edhe kështu, hekurudha s'na bëhet fort. Mos e tepruaj. Po jo, jo, shumë drejt. Jo, nuk mundem, ne duhet të shpjegojmë qytetarit se i kemi ingerencat e ndara. Kemi ingerenca për zhvillimin lokal apo rural, kemi ingerenca për buxhet dhe financa, kemi ingerenca për shkollimin e mesëm dhe fillore të themelojmë kur ka kushte, madje për urbanizëm, janë ato objektet ndërtimore janë me faza, nuk e di, faza e tretë, se di ku i takojmë ne, është me rancionet po profesionale, edhe ati kemi ingerencën urbanizëm, dhe i thash të tjerat kus kemi. Kemi të drejtë të themelojmë ndërmarje publike, të emnojmë një drejtor shkollës dhe ndërmarjes publike me konkurs, e zgjedh kryetari, jo këshilli, se ka qenë përpara kryetari propozon dhe këshilli dhe zgjidhte, tash ka ndryshu, janë arsyet pse është bërë kështu, e ne kam bërë mirë, për arsye se nuk pritet në kohë. Deri sa ti sigurosh 15 gishtë, është problem, kryetari zgjidhe më shpejt në konkursën, nuk qalon funksionimi i ndërmarjes publike gjithësisht i shkollës. Pra janë ingresat e ndara. Edhe unë shumë herë përmendja, nuk duhet të bëmi bezdisit për opinion, për them, të gjitha ingerencat që i kemi, i kemi. Ama kur delegohen të tjera, atëherë mundet, por duhet siguruar buxhet, se nuk realizohet një ingerencë nëse ti s'ke para. Nuk mundesh, pa para, si do realizosh?
qefi është diçka tjetër, mundësia është krejtësisht tjetër. Kështu që e tham parasysh se e tepron kohë pas kohë qeveria me delegimin e ingerencave dhe nuk i realizon si duhet. Këtë duhet me thënë. Po. Me që jemi në fund, koha eci kështu. Po. Interesant. Më intereson jeni gjatë kohë në pushtet. Atë ka lodhë kjo punë? Që, mëse dëmë qëjtë nga boj. Jo, më të të rrështë nga boj. Ja, e kom përnu me shumë bullnet dhe rritash këtë punë, me dretë, me shumë bullnet. Nëse kom thonë dhe një herë e duë këtë si funksion, mund të më thonë, ama nuk di ke punë, nuk di ke sente, nuk di qka dosh, po flasë shumë hapët. Ja, që e punoj me shumë bullnet, i përkushtohem shumë. E duhet vendin tim të ndrejten. E duhet shumë vendin timin, kur e duhet vendin, duhet punoj të ndimoj. Unë thash, e kom zanë vendin, por atë vend ma kanë dhënë qytetarët, me dëshirë, me arsye, me sebeb, e kom meritu, sigurisht. Pastaj unë nuk duhet fort për shkaqe subjektive të kryetarit komunës mbesin një punë pa u kri. Nuk duhet fare. Jam gjenje të pak të fjalose me ato që i kom prea. Kjo punë pa qëtë të bëhet. Kjo punë që në takon, flasë. Pa qëtë të bëhet, edhe bëhet. Kjo që hargjoj shumë energji të të ndrejtë, po edhe kam energji për atë punë. Basi e duhet të jemi gaqëm edhe këtë që e thëmë, edhe ta bëjnë teren. Nuk kom pas dhe një vrejtë dhe një herë nga ju si mediume, nga dikushit që bëna një gabime, bëna një neglijensë. Nuk kom pas kështu. Vrejtë që kom pas, shu të vogla, kuptohet, po ndoshta për ata ka qenë dhe serioze. Por unë nuk kom fajsë se mund t'i bëjmë brenda ditës të gjitha punët. Pra ndoj ka plan dinamik. Nga i pari, deri ke 12 muaj, dal nga dal, edhe bëha njësa punë. Zotë Idrizi, ka njerët që së t'kanë votu? Plot. Edhe tani. Qëndrimi juaj, kur vinë për shumë në komunë, a kejnë atë në i tyrë? Jo, hiqë. As pak bilin u shkon mendja. Sepse unë edhe i di kur vinë, kush ka arë, pse ka arë. Gati, me një përgjigje shumë klarë të di se pse ka arë dhe qytetarë. E di që farhalli ka, nëse vjen për shumë i sferës asimit, dihet farhalli ka mësusi. Nëse vjen ai biznesmeni, edhe ai dihet farhalli ka. Por qytetarët, grupë qytetarës kur vinë, dihet se duhet bëni një lagje. Në përgjësi e di, dhe besoni se nuk më shkon asë një herë mendja dhe nuk më ndërmend ta daj pësi ishte ma vej ose kuqë. Nuk më shkon ndërmend fare, hiqë, mund të thëmë gjithë ditën këtë punë. Sepse jam edhe gjithë ditën në Maqedoninë Shqiptare. Besoni se nuk më shkon mendja. Nuk është burnora jo, nuk është, jo ligjore, ligjin le më banës, nuk është burnore, nuk është, nuk i e snaf, nuk i e pse me daj. Ajo ka qenë bindja ati. Ne kemi thonë, folë që ka dush, mu mësë më ndëmë. Pa të erë ku i ke argumentet. Edhe unë, nuk kam arsye ta detiroj, nuk kam mundësi ta detiroj të mendoj e sigur unë, edhe ajë që së mendonë. Së mendonë, është e drejta ati. Edhe pak shkur të i kapi do elemente. Folë se dush. Sa jeni të ndikuar nga jashtë për emërimet caktuar, të zamë drejtor shkollash, institucionat ndaj këndaj? Sa ndikoheni? Koordinohemi, shqo, është piqe provokuese politike, fakt është e. Koordinohemi edhe me politikën lokale, koordinohemi edhe me ata që janë në opozit, ka pas raste. Ne kemi pas raste që nuk është avansu, po është pranun punët e i opozitës dhe i gjallirë i ose vajzere. Besoni së kemi pas. Dhe njëni ka bo, vrejtje pse u bo kështu, unë nuk e zanë ngojë një funksionar shumë i lartë i BDI-së, ka thënë kështu. Nuk më marveshe oret vetëm e BDI-së. Kështu ka thënë, e gjithë shqiptarë vartë. Besoni se ka thënë kështu, unë vërtetoj që ka thënë. Pse, po tash, me të vërtet është e të gjithëve. Po tash, a jemi ne aqë shumë të përpik dhe, me di, mos bëjmë i tash, mos lajmë vetë vetën e se bëjmë dhe një mëkat. Ka raste që shkohat ashtu, ka raste, por ne koordinohemi, pyetemi, se ne e një homo asimtarët to. Ati ka kushtë, du të kete licencën, tash, është pak problem të thush se strikt në e shqyqojmë vetëm më në profesionalin. Nuk më beson asë kush atjerë. Po kështu që nga pak nga të gjitha ka pasë kështu raste. Një qytetar më pyti, thash do t'ja bëj pytjen në emision. Pse kryetari tha nuk ndreqën shpi? O, nuk e t'ku e t'ja se s'ko më shpi? Për jo, se së ndreqën një shpi tre. Jo, personale, o kjo me o shqipket. Po e kam idejnë sa personale, për qytetarët do në t'adin, kryetari qarë ka idejnë, asë dhe elanet për shpin të bjere.
Është vërtet se nuk kam shumë kushte të mira në atë aspekt. Është vërtet se kam nevojë ta ndërtoj një shtëpi, por duhet të shumë mjete, kështu që unë çato mjete që i marr dhe i harxoj. Kavaler jam shumë. Nuk kursej hiç. Shumë interesa kjo. Valla s'kursej hiç. Komunikimi me qytetarët në këtë. Duhet të mbesoj se nuk kursej. E tash si do bëhet ajo punë? Unë ja do të siguroj një dokument të cilën e jep edhe ajo zyra e antikorrupsionit, drejtoria, edhe në një dokument tjetër nuk e di, sepse ne kemi bërë deklarata së paku. Unë këmë bërë së paku tre herë, se s'jam bashkëpunëtori i shërbimeve sekrete. E shumë interesant. E kjo e para. Pastaj, tre herë radhë zi këmë bërë se ka që këmë pranë, kemi deklaruar sa kemi pranë. Unë pranë nuk këmë fare, asti pranë nuk këmë. Po si funksionem ashtu? E kam një shtëpi që ashtu si kam që më ka lënë baba, e një tokë që tash nështë të ta bëjmë pronë ka artë momenti, pa e tokë i baba që të ta trashigojmë, ajo është relativisht të është e pronë e mirë, nuk është e kushe di qka, që që unë duhet siguroj burime mjetësh nga do vinë për të bë një shtëpi. Ka kredi bankare, kam vlazit e forë, më marim vlazit një shtëpi. Shumë interes. Një pytu tjetër. Sa ke qeni ndjekur nga shërbimet sekrete? Nuk më të mune në këtë aspekt. Sepse, në tre mandate, sigurisht se shërbimet... Ja, dhe s'kullkonën, nuk besoj se më kanë ndjek. Nuk jam i sigur që më të thonë drejtër, në mëse të proj. Nuk ka pas dhe një sharet, dhe një... sinjal se diqem. Ndo është ta dikush... mund të këtë pas një moment, por është maherët pak. Ati ka pas elemente, por nuk dolin shesh gjasëndi. Ishtë fjale ke përdorimi flamujve në 97, atër isha unë kryetarë këshili, nëse nuk gaboj, po, i komunës Bogovinës, dhe ne atërë borëm vendim si këshil, në gjitëm flamurin, edhe një 6-7 muj ka ndajt, ka valvita janë ndaj flamurin. Në atë kohë fliti se dikush pola ndjek, por nuk patë diçka konkrete. Në kohë pas kohë ndoshtë në njëherë këm qenë i thyrër, së paku njëherë, për rastin e zgjedhe, për edhe kjo ka qenë shumë maherët. Ta është astabilizu zgjedhe, nuk janë ato situata. Atëherë ishte dhe fillimi demokracisë, nuk ishte për të habit, sot e kujtoj se nuk ka pas qëllimit dhe kush të këshia, kështë thanë. Por janë bërë incidente se nuk i di pas përvoj. Ta është ka përvoj, janë mësu ma në për komisione, lidit i njohën, kështu që nuk e di, nuk mund të temë se kom qeni ndjeku të njëherë. Nuk kom bërë shumë pun të ndhaja kunder dikuj, përveç 2001-ishit. A të rrisha pak ma i zonë shumë. Të lutem, do vazhdojmë. Ju keni opinion, besoj që keni opinion, rreth vlerësimit lider liberal dhe lider më shumë liberal dhe lider jo liberal. Po tash, opinion, gjithësësi ka. Se një kohë ju këni qenë në PDSH-t, a zamë. Po, shqidjo, tash. Si ishtë lideri atë herë shumë? A ti si ishtë punë e lideri? Dhe si është Ali Ahmeti? Po, jo, për të përgjithë, nuk është problem. Ali ju kërkon logari nga... E kom folë edhe herët qera. Ja vlem kjo. Kërkon logari. Në bashkë kërkon logari nuk të të që është jo liberal. Pa i kërkon logari se duhet me qenë koshien, duhet me qenë i përgjeqëm ndaj... Por në atë kohë unë kur isha, atëherë ishte komuna filestare, edhe atëherë ishim ne si komunë pa kamionin, nuk ishim të bashkuar dhe kishim më pak ingrenca. Atëherë kishim ingrenca sa një bashkësi lokale. Dhe në mund të urë se zboni kërkush atëherë, qofë si lider, qofë si antar, ose ku të di unë. Kjo në faktë unë kom qenë ashtu, nuk e më hënë kush këte. Pa, mërësisht. Dhe më pak kishte interesim në atë kohë për të punë komunale, por nuk mund asë të amnistoj, asë të rëndoj dikën. Ashtu ishte situata, nuk ishte konjunkturë, si sa ma herët pak. Ligjit ishën të dopta, pak ligje, pak ingerenca, pak para, pak bazë të atimore, kretë nga pak. Pa ju ishtë vetëm një të mirë, kishte se nisin nga te. Nisin nga ti, pas taj u bohë marveshë e orët, pas dhime njëshit, erdi dheri në 2004-ën u bohën e një ndari tjetër territoriale me tjere ingerenca. Kretari, Zotnia Ali Ahmeti, është i përgjeqëm. I përgjeqëm, besoni se kërkon logari, edhe nuk përseritët shumë. Pse u bohë, pse se u bohë. Kaqë, atër ti kujto. Që
E tjetra periudhë është e largët shumë, më jam bërë ditë 13 vjetë. Nuk do në ta rikëpesh? Nuk do të asua, sepse ishin rrethana që nuk mund të në të akuzash. Kja shkoj që ajo periudhë ashtu. Mas mërveshën e se ka pas ma shumë për qështë jo komunale. Qështë e dimi, njështë qështë e mbështetis luftës, unë e mbështeta mirë luftën e tërë, gjikoj se mbështeta shumë mirë. Edhe për shqyti zotit nuk gabova, sepse mund edhe të gabojsh, të flasisht një fjallë publike se së bënd të ajo atëherë dhe ishte shumë gabim. Shumë gabim i mbath për modu ishte. U edhe një herë të mund nuk jam shumë i meqët, mund ndimoj zotit që nuk gabova, se atëherë ishte problem ishte. Pa. Kishte rrethana, lufta vullnetare, kur bëhet, se tash më qiti për teme. Pa mërësi që jo nuk është, jo në temë jemi, në temë jemi. Pa dhe pa, lufta vullnetare ishte e jona. Ishte e mirë, si ishte e mirë, ishte e jona. Pse se bëhem mirë, pse se bëhem ne. E bëhem mirë, e bëhem ne. Këshu, unë këshu gjikoj. E bëhem keq, e bëhem ne. E jona ishte. E thot e jona ishte. Nuk mund të themi, e jona ishte. Edhe duhet me thonë me plot gojë. Nuk duhet të thosh, unë rrisha tërë ditën me ushtarët në malë. Gjithë ditën me ata rrisha. Në komunë shkësha një orë, më njësën e... Nuk ishe një 5-6 administratorë, nuk ishe më shumë. Ma ato atër, ju rrini së shkova kom punë. Po atë duheshte, i duheshte në atë kohë ushtërisë, i duheshte më bështetje logistikë. Me këte mund të përfundoj, unë kam qenë logistikë shumë e fartë. Atëherë, më dha rasti. Pa. Zotë Jas Bidrici. Po. Ta përmbyllëm? Si të kje shifë? Po, se folëm një orë. Me më dhonë rasti dhe një herë më shtesë. Ta di, nuk jam pishmonë. Po, valla, se jam pishmonë, po pëse? Këto punë është të buar. E mirë. Jo, valla, që për tome për një cimë atë bëhaj, së ditë, asë tomë i shëllat bëhët, asë tomë i shëllat zbëhët. Me më dhonë rasti, atë jam. Po, që me nërë? Ska. Ishë kënajtësi që folën bashkë. Gjithashtu edhe për mu. Mi të ndëruar, solëm opinionin shumë të zhveshur të të parit të komunës e Bogovinës, zotit Hasbi Idrizi. Kjo kutoj edhe njëherë se këtu është Maqedonia Shqiptare. Natën e mirë.